Të lumtë. Tu nis për piknik, erdhëm në mund me ble disa gjona, kur si dihet mund me na shkrep në sen. Vala? Po? Ej, në mund jam, apo më kallzon çfarë preferenca ki, çka me marrë? Merr çka dush gone, veç mos harro pijet Sultan gjithqysh, edhe prej amelsinave diçka biskrema, a mundesh e marr? Bile biskremat në zbritje kë kanë. Okej. Ani më sa të mundesh se hahen atje në malin. Mazën, Kështu që qito mos mungojnë. e qartë, mazën të koralit për marrë, se nëse s'gaboj është më e mira. Po të koralit pa tjetër mere, se e kom pregadit, po le të qëllan se ata ashtu kështu kur do na duhet. E qartë. Haj, që po marrë edhe na i Qa grisi që diçka. është në rregull jena, me rëndësi është to pijet Sultan mos mungojnë. Nëse ki, Edhe a i ki, biskrema merr gjithqysh, a i ki fëmijët me për qetë, veti, ti marrë do sempre me shkronja. E po, Vale, edhe çaj kemi me pija, po? Çaj rusi. Qismet, çajin e kom në shtëpi, hazër e kom. Ja, Po na gati. ja, pe marrë të mune, se kush e di çfarë e ki ti. A, nëse merr të vonës, nuk e ndrojna. Ha. Boll. Shumë ko ka përshtat shumë qëtu. Pe pim kaj kafe desa të nxehet saçi, ndërkohë këtu i pas kom pijet e sultanit ftofta, nëse dona me pi në vazhdim. Kysh me në boftë të gjeli sofë. Çfarë e pingane ti? Na bjen e shi. Unë të të valla. Në malë s'ka me zgjedh kafe. Jo i Po. qitë një sheqer më sani. Jo se me këto biskremat, po sa dush amel. Që të kështu qysh dush. Për ndryshe në malet e Kleçkës, natyra shumë e mirë, me qitë flinja këto, mu knaq njeri. Veç uj atje te kronikalit me shtrim me marrë se s'kena na. Kanë thonë nevoja mësën njeriun. Kafja në mal po shijoj ka shumë. A ke fina herë si kafe bace? Jo. Të vlunën prush, të e vlu ganja. Në kushte mesjetore. Definitivisht tepër e shishme. Edhe kamermani është të e shiju. Kështu që edhe me biskrema ngona apo dan? A more? Ja, se mora pak më herët. Ti s'do me teprua, për ndryshe unë nuk më i refuzu biskremat. Qëto janë thonë që shia, a? Fana. Jo, kur ma shumë nuk e kom shiju me si të flinja, sikur sot. A është pse jena bashkë me ty, nuk e di, veç edhe po shkojnë mirë, super. Cila kafe Ndryshe ke? në bjeshkë të Berishës, të kronikalit, këgje kë ka trep, jo veç me bo flia, po mi pjek kafet, e me bo skar, e me shiju, e me pas njerëz që prapa kamerave po rrinë edhe nuk po dojnë më shfaq televizion, kjo pak ka rëndësi, me rëndësi ata flijën e hanë. Kështu që na ju ftojna kur doni me u bashku edhe një ditë tjetër. Kush do me na u bashku në këtë nis? Nice kë ka pjek. Mirë është gane, tash ti do të me i ly me maz. Ne jena Ministria e Flinjave, kështu që për flinja s'besoj që na shkon ai kush. E që aty është zyrja e Ministrisë për flia, ama është të na gjiru RTI-ja.